Çfarë ndodh me trupin tuaj nëse hani një sheg çdo ditë? Nga të qenurit të mbrojtur kundër gripit dhe deri tek luftimi i sëmundjeve të rënda, shegët kanë dëshmuar se janë mbrojtëse të shkëlqyera të trupit tonë. Shegët munden që të mbajnë larg gripin dhe virozat të ndryshme të stinës. Shegët, sipas ekspertëve, munden që të ulin presionin e lartë të gjakut. Shega gjithashtu mund të luftojë sëmundjen e Crohn dhe të përmirësojë problemet e tretjes. Sipas mjekut të njohur Dr. Hartman, mund të forcojë kujtesën tuaj veçanërisht në ata persona që luftojnë me Alzheimer. Mund të balancojë efektet e diabetit. Gjithashtu përmirëson shëndetin e kockave dhe redukton dhimbjet të cilat janë të shkaktuara nga artriti. Shega bashkë me kokra dhe lëngun e saj është vërtet fantastike për shëndetin, prandaj konsumoni të paktën një në ditë.